Përkujtohet 26 vjetori i genocidit në Srebrenic, dhimbjes dhe përkujtimit i bashkuan edhe Kosovarët. Qeveria Serbisë pasivizon mbi 6000 adresa në Luginën e Preshevës, kërkohet ndihmë nga Tirana e Prishtina. Në ndyshimin se u helmuan nga uji rreth 300 qytetarë të Deçanit kanë kërkuar ndihmë mjekësore në ÇKMF. Nga ora 21 në Wembley përballen në finale Italia dhe Anglia. Kjo ngjarje transmetohet ekskluzivisht në RTK. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Ky është edicioni i lajmeve qendrore në RTK. Në Bosnjë dhe Hercegovinë sot u përkujtuan 8000 viktimat e maksakrës së Srebrenicës. 19 arkivole me mbetjet e gjetura të viktimave janë varrosur sot në përkujtimin e këtij gjenocidi, më të madhi në Evropën e pas luftës së dytë botërore. Masakra e më shumë se 8000 boshnjakëve musliman, shumica e tyre burra dhe djem nga forcat serbe të Bosnjës, u përkujtua me fjalime, lutje dhe këngë, pasuar nga rivarosja e 19 viktimave, eshtrat e të cilave u gjetën në varre masive dhe u identifikuan së fundmi përmes analizave të ADN-s. Vrasjet në Srebrenicë ishin kreshendoja e përgjithshme e luftës 1992-95, i cila erdhi pas shpërbërjes së Jugosllavisë, që lëshoi ambicie nacionaliste dhe territoriale që i vun serbët e Bosnjës kundër dy fraksioneve të tjera kryesore etnike të vendit, kroatët dhe boshnjakët. Masakra është shpallur një gjenocid nga gjykatat ndërkombëtare dhe kombëtare, por udhëheqësit serb në Bosnjë dhe serbin fqinje vazhdojnë ta minimizojnë apo dhe ta mohojnë atë, me gjithë provat e pakundërshtueshme të asaj që ndodhi. Lideri politik serb boshnjak i kohës së luftës Radovan Karadžić dhe komandanti i tij ushtarak Ratko Mladić u dënuan të dy për gjenocid në Srebrenicë nga një gjykatë speciale e OKB-s për krimet e luftës në Hagë. Në përgjithësi, gjykata në fjalë dhe gjykatat në Ballkan kanë dënuar afër 50 zyrtar serb të Bosnjës të kohës së luftës me më shumë se 700 vjet borg për vrasjet e Srebrenicës. Megjithatë, shumica e zyrtarëve serb ende krenohen me Karadžićin dhe Mladićin si heronj kombëtar. Në fakt, udhëhecit politik serb të Bosnjës kanë parandaluar vazhdimisht vendin nga miratimi një ligji që do të ndalonte mohimin e gjenocidit, si dhe një tjetër që shpall 11 korrikun, një ditë kombëtare të zisë. Në prag të përvjetorit të 26 të masakrës, antari serbi presidencës së Bosnjës Milorad Dodik edhe njëherë mohoi që ajo që ndodhi në Srebrenicë në 1995 ishte një gjenocid, duke i thënë një gazete lokale se vajtorët po varrosin arkivole bashkë. Deklarata u konsiderua tepër e rëndë, sepse familjet e viktimave të masakrës po varrosnin vetëm një grusht kockash, pasi eshtrat e të dashurve të tyre zakonisht gjenden të shpërndara në disa varre të ndryshme masive, ndonjëherë disa kilometra larg, pasi forcat serbe të Bosnjës u përpoqën të mbulonin krimet e tyre. 26 vjetorin e masakrës së Srebrenicës e kanë përkujtuar lider institucional dhe partijak në Kosovë. Aktet e tilla barbare duhet të marrin gjykimin e drejtësisë, por edhe të historisë, ka thënë presidentja Vjosa Osmani, derisa kryeministri Albin Kurti ka shkruar se themeli paqes dhe barazisë mes kombeve në Ballkan është ndëshkimi i kriminalëve. E në këtë përvjetor për herë të parë po merr pjesë edhe një delegacion nga qeveria e Kosovës, i kryesuar nga zëvendës kryeministria Emilia Recepi dhe ministrat Armend Mehaj e Elbert Krasniqi, të cilët janë pritur nga antari presidencës boshnjake Shepik Gjaferovic. Parashikimi kombeve të bashkuara se enklava e Srebrenicës është vendi sigurt nuk doli i sakt. Ajo ditëvere 11 korriku të 26 viteve më parë, u mori jetën 8000 burrave dhe djemve musliman të Srebrenicës. Kjo u konsiderua ndër masakrat më të rënda me përmasa të gjenocidit në Evropë që nga lufta e dytë botërore. Në përvjetorin e 26 të masakrës së forcave serbe, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka thënë se sot të gjithë ndajnë dhimbjen me nënat e Srebrenicës. Akte të tilla barbare duhet të marrin gjykimin e drejtësisë, por edhe të historisë. Srebrenica është kujtesa jone freskë dhe leksion se krimet e padënuara përbëjnë bazë që ato të përsëriten. Edhe kreju i ekzekutivit kosovar Albin Kurti ka reaguar në përvjetor të masakrës së Srebrenicës duke kërkuar drejtësi për viktimat.
Ne duam pace, bashkëpunim dhe barazime së kombeve në Ballkan, por themelja saj pace e është në dëshkimi kriminaleve. Është e pamendueshme se si edhe në shekullin 21 ka politika në rajonin ton që thonë se ata që kërkojnë ndëshkimin e fajtorëve për gjenocid, qenë kanë kundër dialogut kundër fqinjësisë së mirë. Për pos liderve institucional, këtë ditë kanë kujtuar edhe ata partijak. I pari PDK-s Memli Krasniqi ka theksuar se mohimi përbën fazën e fundit të një gjenocidi, ndërsa Harresa përbën një krim të ri. Ne sot jo vetëm që duhet të kujtojmë viktimat e Srebrenicës, por edhe të përballemi me këdo që përpiqe të retushoj historinë dhe të mohoj krimet e shovinizmit serb. Edhe lideri i AK-s Ramush Haradinaj ka thënë se askush më mirë se Kosova nuk i njeh vuajtjet e Srebrenicës. Populli i Kosovës, i cili është pashtu viktime të njëjtit terror shtetror, i kupton më së miri dhëmbjet, përjetimet dhe vuajtjet e popullit boshnjak dhe bashkëndjen me ta. Në Srebrenicë për herë të parë sot po qëndron një delegacion nga ekzekutivi kosovar për fshirë zë vendës kryeministrën Emilia Recepi, ministrin e mbrojtjes Armend Mehaj dhe ministrin Elbert Krasniqi. Në përvjetorin e masakrës së Srebrenicës, përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe komisionari Oliver Barhelli përmes një deklarate të përbashkët kanë nderuar të gjitha viktimat dhe personat që ende janë të zhdukur. Në këtë deklaratë thuhet se Evropa nuk e ka harruar përgjegjësinë e saj për të mos qenë në gjendje të parandaloj gjenocidin e Srebrenicës, një nga krimet më të këqija në historinë moderne të Evropës. Me tutje thuhet se BE-ja është e përkushtuar për ta mbështetur Bosnjën në krimin e një shoqërie të ankroruar në pluralizëm, drejtësi dhe dinjitet njerëzor dhe për të ndërtuar një të ardhme ku konfliktet dhe mizorit nuk janë më të mundshme. Në Luginën e Preshevës po vazhdon spastrimi etnik i shqiptarëve nga ana e autoriteteve serbe. Deri tani mbi 6000 adresa janë pasivizuar. E shqiptarët që janë larguar drejt Kosovës po i pretin një tip fat, duke mbetur të paregjistruar as në Serbi e as në Kosovë. Kronika në vazhdim sjell detaje. Qytetarët e Luginës së Preshevës nuk kanë mundësi të lëvizje së lirë. Tash e sa vjet, ata janë shpërngullur në Kosovë, por të njëjtit nuk posedojnë as leje qëndrim, ndërkohë që për shtetësi të Kosovës kanë pak shpresa. Në anën tjetër janë mbi 6000 adresa, të cilat janë pasivizuar nga qeveria e Serbisë. Familja e Fikri Mehmetit ishte shpërngullur para më shumë se 2 dekadave në Gjilan. Ai dhe antarët e tij të familjes nuk janë të pajisur me asnjë dokument identifikimi, ndërsa tregon për të gjitha vështirësitë në të cilat po ha si shkak i mungesës së dokumentacioneve. Kemi aplikuar që nga viti 2015, vazhdimisht. Herë na është leju, herë na është anulu leje qëndrimi. Dhe është fjala për leje qëndrimi, sepse për letër njoftim Kosovë, herë për herë shpresat janë zero. Në po këtë gjendje janë mbi 4000 shqiptar të Luginës, të cilët me 10 herë kanë aplikuar për sigurimin e dokumentacioneve dhe janë refuzuar. Si pasojë dokumentacionit, ka raste që shumë personave u pamundsohet edhe vizita tek të afërmit në Kosovë. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve, Ragmi Mustafa, thotë se me këto telashe banorët nga Lugina po përballen tash e 2 dekada. Duke mos qenë të regjistruar se ata janë në Kosovë, duke konsideruar se janë në Kosovën e tyre, ata kanë mbetur pa dokumente e deri më tash asë një qeveri nuk e ka qidur në mirë të drejt për drejt statusin e tyre juridik. Në lidhje me këtë, Kryeministri Albin Kurti pati premtuar se do të lehtëson procedurat e sigurimit të dokumentacioneve për shqiptarët e Luginës së Preshevës. Në Ministrinë e Punëve të Brendshme nuk janë përgjigjur rreth kësaj teme, derisa Mustafa thot se pasivizimi i adresave të banorëve të Medvegjës, Preshevës dhe Bujanocit është proces i fshehur administrativ me qëllim të spastrimit etnik. Përfaqësues nga Lugina po kërkojnë nga qeveria e Kosovës që çështja e banorëve të përfshihet në dialogun me Serbinë. Mos ndriçimi i rastit të vrasjeve së vëllezërve Bytyçi po mban peng raportet SBA Serbi. Administrata amerikane ja ka bërë të qartë Beogradit se nuk mund të ketë progres në raportet mes tyre pa u zbardhur ky rast. Njohësit e çështjeve të drejtësisë në Beograd thonë se pala serbe nuk ka vullnet për të adresuar këtë çështje.
Vrasja e vlezërve e bytyqit duhet të zbardhet dhe personat përgjegjës duhet të sillen para drejtësis. Është një mesazh i Shteteve të Bashkuara që i është përcjell këtyre diteve Beogradit zyrtar. Është porositur po ashtu se kjo çështje është një nga prioritetet në marrëdhëniet midis SBA-s dhe Serbisë. Mirpo në Serbi nuk shihet ndonjë progres në hetimin e këtij rasti. Derisa çështja nuk sqarohet, nuk do të ketë përparim në marrëdhëniet midis dy vendeve, mendojnë ekspertët ligjor në Beograd. Beograd i zyrtar duhet të japë përgjigje për të gjitha pyetjet në deklaratën e ambasadës amerikane. Administrata e presidentit Biden çështjen e vëllezërve bytyqi e ka vendosur në prioritet në marrëdhëniet Serbi-Amerik, nga e cila ata nuk do të heqin dorë, si dhe nga kërkesat për të zgjidhur çështjet e krimeve të luftës, tha Antonievic. Ekspert për çështje politike vlerësojnë se marrëdhëniet midis Amerikës dhe Serbisë janë të rënduara nga trashëgimia e konflikteve gjatë 90-tave dhe përveç çështjes së vëllezërve bytyqi edhe djegja e ambasadës amerikane në vitin 2008 gjithashtu nuk ka epilog gjyqësor. Nuk ka hapësirë thelbësore në Serbi për një lloj partneriteti strategjik me Shtetet e Bashkuara, ndryshe nga të gjitha vendet e tjera në rajon dhe më gjërë që kanë këtë partneritet me Amerikën. Këto marrëdhënie rëndohen kryesisht nga ato tema të viteve 90-ta, mendon Djukanovic, duke shtuar se pavarësisht nga ndryshimi i administratës, raporte afatgjate midis dy vendeve varen kryesisht nga epilogu i plot gjyqësor për vrasjen e vëllezërve bytyqi. Përveç kësaj, vlerësohet se raporte midis SBA-s dhe Serbisë ndikohen edhe nga partneriteti i Serbisë me Rusinë dhe Kinën, si dhe çështja e Kosovës. Në anën tjetër, një hulumtim i fundit tregon se rreth 39% e qytetarve besojnë se Amerika është armiku i Serbisë. Mirpo, Beogradi po shpreson për një përparim në raportin me Amerikën, veçanërisht sot, kur shënohet 120 vjetori i marrëdhënieve zyrtare diplomatike midis Shteteve të Bashkuara dhe Serbisë. Ish gjyqtari i Uleksit Malcolm Simons do të raportoj me 12 korrik para deputetëve të kuvendit të Kosovës për pretendimet e ti të kamotshme për korrupsion dhe keq përdorime në këtë mision. Avokati Tom Gashi thotë se mbrojtja e ish pjesëtarëve të UQK-s që po gjykohen në Hagë duhet taftoj Simonsi në cilësinë e dëshmitarit. Për Ehat Miftarajn, drejtor Institutit të Kosovës për Drejtësi, nga ky raportim nuk do të ketë risi pasi të gjitha janë thënë nga hetimi i zyres auditimit brenda Bashkimit Evropian. Raporti i gjyqtarit do të jetë shumë i rëndësishëm posaçërisht për gjykatën speciale dhe mendoj se secili avokat që ka klient atje do duhet që tafton në cilësinë e dëshmitarit të ish-kryetarit të gjyqtarëve të Uleksit që të jap raport edhe në gjykatën speciale për padrejtësitë që janë bërë dhe për shkeljet ligjore që kanë ndodhur në misionin e Uleksit gjatë asaj periudhe kohore rreth 10 vjeçare sa kanë qenë këtu. Më shumë është me pas informata se si ka funksionuar misioni e Uleksit në Kosovë, po qoftë në aspektin penal, qoftë në aspektin civil, qoftë në aspektin administrativ, thjesht Kosova është e pafuqishme dhe nuk mund të ndërmarr asnjëherë mas qoftë ndaj zyrtarëve të Bashkimit Evropian, qoftë ndaj ndonjë fenomeni që është, më thon, është kryer nga ka zyrtarët në kohën sa kanë qenë në ushtim të kompetencave dhe përgjegjësive të tyre gjithmonë brenda misionit që kanë pasur, qoftë si gjyqtar, qoftë si prokuror apo staf shtet brenda misionit të Uleksit në Kosovë. Qindra qytetarë të Deçanit mbrëm kanë kërkuar ndihmë mjekësore në qendrën e mjekësisë familjare pasi dy shokët si janë helmuar nga uji i pishëm. Lidhur me këtë rast, ujësjellësi Hidrodrinin e Deçan ka kërkuar që banorët e fshatrave Prilep, Rastavic, Irznic, Glogjan, Shaptej, Gramaçel, Babaloç, Ratish dhe Jasiç të mos e konsumojnë ujin deri në njoftimin e radhës. Ndërkohë, drejtori i qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Deçan, Silmon Berisha, ka bërë të ditur se deri tash në këtë qendër kanë kërkuar ndihmë rreth 300 pacientë. Që nga dita e djeshme më shumë se 300 qytetarë deçanas, kryesisht nga fshatrat Prejlep, Rastavic, Irznic, Gramaçel, Glogjan dhe Babaloç, janë trajtuar në emergjencën e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Deçan pas dyshimeve se janë helmuar nga uji i pijes. Unë mendoj se është për juajt. Se nëse i shkon për ndërtësia, së mësej.
Para dy nete ka qenë ujt pak trubullt edhe ka pas sasi të madhe të klorit. Po përderisa s'kemi analiza, nuk mund të më thonë, po për diçka tjetër nuk e di që ka mund të marrë kjo. Kjo infekcion ose helmim, vaj helmimit që. Deri në momentin që ne po flasim, edhe sot i kanë marrë përmi 155 shërbime. Do të thotë është një fluks më i rritur i qytetarëve. Ne jemi duke i trajtuar pothuajse të gjithë qytetarët e komunës së Deçanit këtu, qoftë me terapi parenterale, qoftë peros, varësisht prej gjendjes së tij shëndetësore. Gjendja për momentin është në kontroll dhe ekipi i mjekëve dhe i infermierëve është duke bërë punën e shkëlqyeshme. Ne kemi kapacitetet mjaftueshme që ta menaxhojmë këtë dhe jemi duke e menaxhuar siç duhet. Kryetari i komunës së Deçanit Bashkim Ramosaj thotë se janë duke i pritur rezultatet nga Instituti Kombëtar për Shëndetësi në mënyrë që siç thotë ai të kemi një pasqyrë më reale rreth gjendjes së krijuar. Gjendja thuaj atë prej natës mbrëmshme është pak më alarmante sepse vetëm mbrëmë i ke pasur më shumë se 120 raste me simptoma të njëjta, e cila situatë ka vazhduar edhe sot. Ka shumë supozime, mirë po që une nuk jam në gjendje për me thonë që për këtë shkak ose për këtë shkak. Derisa dalin edhe rezultatet për instituteve që e kanë përgjësi, ndër alesh që janë kompetente për këtë. Ramosa i thotë se një koordinim me shtabin emergjent dhe zyrtarët e ujësiecit Hidrodrini, Dega në Deçan kanë bërë ndërprerjen e ujësiecit deri në një vendim të radhës. Një shtrëngate fuqishme që përfshiu mbrëm fshatrat e Drenasit dhe Skënderajt ka bërë që shumë fermer të pësojnë nga breshëri. Vetëm Uk Hajdarajt i janë dëmtuar disa hektar me specë e kunguj të destinuara për tregun evropian. Fermerët kërkojnë ndihmën e shtetit për sanimin e dëmeve. Janë të mdhaja. Kemi të mbjellë një 3 hektar. Kjo është fshati Shtrubullovi komunës së Drenasit, ku një ditë më parë breshri kishte bërë dëme të mëdha në tokat e fermerëve. Uk Hajdaraj nga komuna e Drenasit. Përveç dëmeve të cilat i ka shkaktuar breshri në 3 hektar speca, dëme i ka shkaktuar edhe në 3 hektar kunguj, destinacion të cilat kishin Gjermaninë. Pronari i tokës thotë se është e pamundur që të riparohen dëmet. Bimin e ka dëmtu breshri jashtëzakonisht shumë. Po. E ka kaput krejtësisht, edhe nuk besoj që ka mundësi me rikuru këtë bimë për shkak që si vjet ka qenë vera, ka gja e vonë. Kjo ka bërë të ndikoj edhe në investimet e ti. Për afërsisht, deri tash kemi investuar rreth 30.000 euro në këto parcela. Po. Damet janë jashtëzakonisht të mëdha, sepse 3 hektar me specë kemi pretendu me dalë me një fitim bajagit mirë. Në një përgjigje përmes postës elektronike, komuna e Drenasit ka thënë se në bazë të kërkesave të cilat do të adresohen nga të dëmtuarit, Komisioni Komunal për Vlerësimin e Dëmeve do të delë në teren për të vizituar fermerët dhe ekonomitë familjare që janë dëmtuar, dhe pas vlerësimit të dëmeve të shkaktuara nga breshëri, do të hartohet raporti përfundimtar i cili do të përcjellet në nivelin qendror për mundësinë e kompenzimit. Dëmet të shkaktuara nga breshëri në Skënderaj ka pasur reagim edhe nga kryetari Bekim Jashari. Si qeverisje komunale kemi formuar komisionin për verifikim të dëmeve të shkaktuara nga fatkeqësitë natyrore. Andaj kërkoj nga ju që gjatë javës së ardhshme të aplikoni në komunën tonë për kompenzim të dëmeve, ka thënë Jashari. Në 24 orët e fundit në Kosovë nuk është shënuar asnjë i vdekur, ndërsa janë shënuar 12 raste të reja me COVID-19. Sot janë shëruar 13 qytetarë, derisa numri i përgjithshëm i rasteve aktive është 133. Ndërkohë është bërë ditur se 79 pacientë të dyshuar dhe të konfirmuar me COVID-19 janë të shtrirë në qendrën klinike universitare të Kosovës dhe në spitalet e përgjithshme. Shërbimi spitalor njofton se prej tyre 26 janë të konfirmuar pozitiv dhe 40 janë me oksigenoterapi. Pronarët e klubeve të natës po kërkojnë nga qeveria e Kosovës që t'u lejoj bizneseve të tyre pasi nga pandemia kishin pësuar dëmë të konsiderueshme ekonomike. Nga qeveria thonë se janë duke vlerësuar situatën për të dalë me një vendim të ri për këtë sektor gastronomik. Janë bërë afër një vit e gjysmë që klubet e natës janë të mbyllura. Pronarët e diskotekave në kryeqytet që nga ajo kohë kanë kërkuar nga institucionet e vendit për kraje financiare. Ardian Hoxha, pronari një diskoteke, kërkon nga institucionet e vendit që të merret një vendim gjatë këtij sezoni veror.
jemi për me mbrojt shëndetin publik, do i marrë mellën e gjitha masët. Domethënë, një, sikur këto gastronomia që punon, sikur këto të dasmave që edhe ata ishin të penalizuar, domethënë një kohë të gjatë nuk punon, edhe ne do i respektojmë gjitha masët, kështu që kemi lutje të sinqertë të qeverisë. Popullata i ka votuar këta njerëz, domethënë që na zgjidhin probleme, jo të na shkaktojnë probleme më shumë. Edhe njëri nga pronarët thotë se ka ndërguar letra në qeverinë e Kosovës për t'u takuar, por sipas tij një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Ka një mujdet që i dërgojmë letra dhe mesazhe ministrit që t'na takoj, që të kemi të paktën një përgjigje nga ana e tyre se a do punojmë apo s'do punojmë, që me ditë edhe ne, sepse aty bëhen shumë investime për mu hapë, përgatitje e madhe, shumë njerëz kyçën në punë për mu bua jo hapje dhe ne prapë kemi ngelë në pritje. Zëdhënësi qeverisë për parim Kreziu ka dhënë detaje për RTK-n. Situata epidemiologjike është duke u monitoruar vazhdimisht. Çdo vendim mbi masat e reja apo lehtësimin e mëtutjeshëm të tyre do të merret në përputhje me situatën epidemiologjike, rekomandimeve të ekspertëve dhe në konsultim me hisedarët e tjerë, ka thënë Kreziu. Gastronomët në një postim në Facebook ju kanë bërë thirrje të gjitha klubeve të natës në Kosovë, që së bashku me estradën një zëri kanë vendosur të organizojnë protestë si shenjë pakënaqësie nga harresa e qeverisë për sektorin e tyre. Sonde kur bëhet një muaj që kur filloi kampionati evropian i futbollit Euro 2020, do të zhvillohet edhe ndeshja finale këtij turneu. Në stadiumin Wembley në Londër, me fillim nga ora 21, do të ballafaqohen Italia dhe Anglia. Të dy këto kombëtare kishin paraqitje të mira në rrugtimin e tyre drejt finales dhe secila kërkon që të bëjë hapin e fundit për të shpallur kampion i Evropës. Pas kalimit të fazës së grupeve, Italia eliminoi Austrinë, Belgjikën dhe Spanjën, kurse Anglia u ballafaqua me sukses me Gjermaninë, Ukrainën dhe Danimarkën. Ndeshja finale këtij evropiani do të transmetohet drejt për drejt në radio televizionin e Kosovës. Të ndëruar shikuesni, këtu e përfundojmë këtë edicion të lajmeve për shkak të finales mes Italisë dhe Anglisë, ku Radio Televizioni Publik i Kosovës pra do ta bëj transmetimin drejt për drejt me mysafir në studio e program të larmishëm për këtë finale. Miru pafshim dhe qëndroni me kanalin e RTK-së.